Samiti i G7-s në Bavari është pritur me protesta nga aktivistët kundër ndryshimeve klimatike. Rreth 900 persona dolën në rrugë për të protestuar. Ata kërkojnë nga liderët botërorë që të merren më shumë aksione për të luftuar ngrohjen globale. Një numër i madh forcash policie janë të pranishëm gjatë protestave. Rreth 18.000 oficer janë vendosur në rajonin ku zhvillohet samiti. Nga ky samit pres më të keqen, pres vendime që do t'i bëjë njerëzit e varfër edhe më të varfër, do të ndisin urinë kështu me radhë. Ne e dim se rritja ekonomike është pikërisht kundër interesave të njerëzve të varfër dhe kundër mjedisit, shprehet Erich, një avokat që proteston. Aktivistët e tjerë u veshën si lider të grupit të 7 vendeve më të pasura dhe organizuan një protestë pranë vendit të takimit të G7-s. Të veshur me veshje tradicionale bavarize dhe maska të mëdha që ngjashojnë me ato të presidentit Joe Biden, kancelarit gjerman Scholz dhe liderëve të tjerë, aktivistët në mënyrë simbolike poshën planetin tokë mbi një zgarë. Ata bëjnë thirrje që udhëheqësit e G7-s të përmbushin angazhimet e tyre të marrëveshjes së Parisit.